Zamira Gjini, përshëndetje. Përshëndetje, mengjes. Mirëmëngjes. Ju keni pasur edhe ditën e dieshme një reagim dhe keni thënë se do të rishikohet mënyra e vendosjes së notave sipas pikëve të marra nga maturantët në test, vetëm pasi të dalin rezultatet. Çfarë do të thotë rishikimi i mënyrës së vendosjes së notave, zonja Gjini? Për të gjithë maturantët të cilët ndoshta na dëgjojnë tani përpara se të shkojnë në provim. Po, maturantët sot kanë provimin e matematikës dhe unë uroj suksese, sepse është provimi i rëndësishëm i provimeve të maturës shtetërore. Dhe dua t'i sqaroj që qendra e shërbimeve arsimore kur bëhet korrigjimi i testeve të maturantëve, bëhet korrigjimi sipas pikëve që ato kanë për secilën pyetje. Dhe në fund fare, mbasi bëhen rezultatet e maturantëve në pikë, qendra arsimore, e cila ka dhe ekspertët e saj që janë të specializuar për mënyrën e shpërndarjes së pikëve sipas notave dhe kritereve që kanë niveleve të pyetjeve që ka secili test, sepse testi është i hartuar me nivele, pra ka nivelin e parë, të dytë dhe të tretë sipas vështirësisë, në mënyrë të tillë që çdo nxënës të gjejë veten e tij sipas nivelit të arritjeve, dhe në mënyrë të tillë që çdo nxënës, qoftë ai po them që është i nivelit 5 apo 6, të ketë mundësi që të bëjë pyetje të këtij niveli dhe të arrijë notën që ai meriton dhe që dëshiron, por edhe për nxënësit e mirë, të cilët duan 9 dhe 10, janë parashikuar pyetje, janë hartuar pyetje të cilat janë të nivelit lartë të vështirësisë, në mënyrë të tillë që të bëjë dallimin midis nxënësve të mirë ose nxënësve ekselent. Dhe gjitha kjo do të bëhet mbasi të dalin, të shihet një hartë e gjithë shpërndarjes së pikëve të maturantëve, pasi ne në fakt si Komiteti Maturës Shteterore që ditën e parë pa filluar protesta, por që në ditën e parë kur pam reagimet e maturantëve në media, u shqetësuam dhe filluam me një komunikimin me mësues të letërsisë, filluam komunikimin me mësues që kishin qenë administratorë në klasa, për atë çfarë kishin parë, si kishin dalë maturantët nga provimi, a kishin qenë mërzitur, të stresuar e të tjerë. Pyetëm dhe më pas kemi qenë komunikim të vazhdueshëm me mësuesit dhe minjëherë menduam të rishikojmë këtë për mbasi të dalin rezultatet, sepse sinqerisht nga komunikimi me mësues të shkollave të Tiranës, të paktën, kam pasur informacion që ka shumë ose ka disa nxënës që kur kanë komunikuar me mësuesët e tyre kanë thënë që i kemi bërë të gjitha pyetjet. Prandaj themi që të dalin rezultatet të shohim, sepse dhe ne kemi QSH-ja që bën korrigjimin e testeve, ka një mënyrë të vendosjes së notave sipas pikëve, duke u nisur nga një kufi më i ulët i pikëve të çdo maturanti apo Zonja Gjini, ky ka qenë një vit i vështirë për maturantët për shkak se janë përballur edhe me tërmetin, janë përballur edhe me pandeminë e Covid-19, mësimi ka qenë i çuditshëm, jo të gjithë kanë pasur mundësi që të zhvillojnë mësim normalisht edhe online, dhe në deklaratat që janë bërë për sa i përket maturës ishte që do të ishte një test më i lehtë se sa vitet e tjera. Në fakt, maturantët gjatë 3 ditëve të protestës, por edhe ditën e sotme që kemi në studio, thonë që provimi ishte më i vështirë, kishte pyetje të cilat ne nuk i kishim hasur në testet të tjera që kemi bërë gjatë kësaj kohe dhe koha ka qenë e pamjaftueshme për të zhvilluar testin. A duhet të ishte treguar diçka më tolerante edhe në raport me testet të cilat kanë qenë në vitet e tjera kur mësimi është bërë normalisht? Testet, siç e thash, hartohen nga ekspert, nga persona që janë të specializuar, certifikuar nga qendra e shërbimeve arsimore, që merren me hartimin e testeve, dhe kur bëhet hartimi i një testi dhe vendosja e pyetjeve, personat që zhvillojnë këtë, që hartojnë testin, kanë programin orientues të hartuar nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë dhe vetëm në përshtatje me programin orientues ato hartojnë pyetjet e këtij. Maturantët thonë nuk kemi pasur në programin orientues pyetje të tilla si ajo e turit që na ka bërë lëmsh të gjithëve gjatë këtyre ditëve. Unë nuk mund të ndalem në pyetje specifike, sepse po pyetje specifike do bëjnë diferencën, zonja Gjini. Jo, nuk mund të ndalem unë personalisht, pasi siç u njoftuat edhe dje, ne nxorëm testin e plot, pasi gjitha vlerësimet ishin bërë me pyetje të veçanta
dhe mendoj që duke dalë testi dje edhe përgjigjet e Qershas për secilën pyetje, maturantët do kenë pasur mundësi dje ta shohin konkretisht veten se ku dhe si janë përgjigjur për secilën pyetje dhe ku në cilin nivel ato mund të jenë me rezultatin e këtij provimi. Dhe nuk mendoj që askush të ketë tendencë dhe keqdashje për maturantët që të hartoj pyetje të vështira për t'i kapur ato në vështirësi dhe në ngërç, por mendoj që pyetjet e testit kanë qenë në nivelet, sipas niveleve, dhe nëse diku kemi një pyetje të vështirë, janë subjektive, nxënës të ndryshëm mund të kenë kënd vështrime të ndryshme për një pyetje të tillë. Po sigurisht, sepse nxënësit janë në nivele të ndryshme të arritjeve. Një nxënës që është ekselent është i mirë, një pyetje që është shumë e vështirë për të, ai e zgjidh e bën. Ndërsa një nxënës që nuk është i këtij niveli, pra nuk ka mësuar aq shumë, për të do duket shumë e vështirë. Këto janë çështje shumë. Dikush mund ta shikojë një pyetje, për shembull, rastin e alpinistit morën pak më parë në studio, e shikon në mënyrë figurative, dikush e shikon në praktik. Por nuk mund ta paragjykosh pse ai e mendon ashtu, sepse duket sikur janë pyetje që përpiqen t'i kapin në kurs maturantët, se sa realisht të gjykojnë se sa kanë mësuar ata në 12 vite. Nuk mendoj që duhet përdorur kjo fjalë për t'i kapur në kurs maturantët. Përkundrazi, qendra e shërbimeve arsimore ose personat që kanë hartuar testin kanë tendencë të matin njohuritë e nxënësit sipas nivelit të tyre, dhe nuk mund të flas për pyetje konkrete tani, sepse unë nuk jam eksperte e gjuhës së letërsisë, por flas për procedurat e hartimit të testeve dhe standardeve që ne kemi për hartimin e testeve dhe korrigjimit të tyre. Mirë, zonja Gjini, meqense po flasim për standardin, nxënës të gjimnazeve normale, gjimnazeve të përgjithshme bëjnë lëndën e gjuhës dhe letërsisë 4 herë apo 5 herë në javë, nuk jam shumë e sigurt. Profesionalet, shkollat artistike bëjnë 2 herë në javë, të paktën gjuhë dhe letërsi. Pse është e njëjta tezë që bëjnë ata kur punojnë me program të reduktuar gjatë 12 viteve ose të paktën viteve të gjimnazit? Sepse kanë pasur të njëjtën tezë. Po, kam të njëjtën tezë, e rëndësishme është që dhe për nxënësit e arsimit profesional nuk ka pyetje që të jenë jashtë programit orientuar. Ata s'kan bërë të njëjtin program si kanë bërë gjimnazet e tjera. Si mund të kenë të njëjtën ngarkesë pyetjesh? Po, të lutem, janë çështje shumë teknike. Po teknike, po ata janë ankuar sepse thonë ne bëjmë 2 herë në javë sepse kemi drejtim profesional. Gjimnazet bëjnë 4 herë. Pse mund të kemi të njëjtën tezë siç kanë ata? Të paktën koeficientin ta kemi ndryshe. Nuk ka lidhje me koeficientin, kjo që po thoni ju, kjo ka lidhje me pyetje. Dhe nëse nxënësit e shkollave profesionale kanë pyetje në program që nuk në test, që nuk janë në programin e tyre, atëherë është problem. Kjo që thoni ju, edhe pse bëjnë 2 herë në javë këta dhe 4 apo 5 herë në javë gjimnazet, mund të ndodhë ose ka ndodhur që pyetjet që janë të arsimit profesional janë dhe të gjimnazeve, por jo që ato që janë në test nuk janë pjesë e programit orientues të shkollave profesionale. E njëjta do ndodhe me provimin e matematikës, e njëjta teza do kenë ata? Po, në gjitha provimet, po në gjitha, dhe kjo është për të mirën e maturantëve. Po si është për të mirën, zonja Gjini, ata bëjnë një herë matematik në javë, si mund të krahasohet njësoj me një nxënës që bën 5 herë në javë matematik? Në atë program që ato kanë bërë për 1 herë në javë, pyetjet në test do t'jenë nga jo pjesë e programit për të cilin ato kanë bërë 1 herë në javë. Kjo është përgjigja. Nuk e di sa kuptohen, do të thotë. Përgjigja kuptohet, po çështja është që kjo nuk është një gjë e drejtë. Sepse nuk mund krahasosh një nxënës i cili bën 5 herë në javë një lëndë me një nxënës i cili bën 1 herë në javë dhe bollshmet i ka të jashtëzakonshme. Niveli i arritjeve është matet njësoj në gjitha shkollat dhe kur shkojnë në universitet, të gjithë janë barabartë me kriterit e universiteteve, pavarësisht se në cilën shkollë ato kanë studiuar. Është njësoj si një nxënës në gjimnaz që bën 1 herë në javë muzikë, ta krahasosh me një nxënës liceut artistik që bën 5 herë në javë muzikë dhe ti thua bën të njëjtin test, se po krahasohesh për të njëjtin program. Nuk është shumë normale. Jo, muzika nuk është provimi detyruar dhe nuk është një për të matematika është, ata kanë bollshme të jashtëzakonshme në matematikë dhe kjo është një gjë që nuk ndodh këtë vit për shkak të situatës. Po e thoni ju që kanë bollshme, po dha atje kanë komunikuar me maturant dhe maturantët të cilët kanë qenë proteste kanë thënë këtë gjë. Ata dhe me kurse të tjera e kanë të vështirë që të arrijnë sepse është e vështirë. Gjithsesi shpresojmë se dhe atje kanë nxënës ekselente dhe atje kanë nxënës që i përmbushin të gjitha kërkesat e nivelit të arritjeve për cilin ato kanë studiuar. Ja do ta shikojmë nga rezultatet edhe nga përgjigjet. Patjetër. Faleminderit zonja Gjini. Ju lutem, Ju falenderoj për përgjigjen. Faleminderit.
Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7-5, mjafton vetëm të regjistroni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.